Interpol Tirana ka ekstraduar nga Spanja Gentian Markut, banues në reps të mirëditës, i shpallu në kërkim ndërkombëtar pasi ishte dënuar si pjesë e dosjes 339. Sipas njoftimit të policisë, gjykata e krimeve të rënda në 2018-ën ka vendosur masën e sigurimit arrest me burg për veprat penale, prodhim dhe shitje e lëndëve narkotike. Trafikimi i lëndëve narkotike i kryer në bashkëpunim në formën e posaçme të grupit të strukturuar kriminal. Kryeris së veprave penale nga organizata kriminale dhe grupi strukturuar kriminal. 29-vjeçari Gentian Marku është pjesë e grupit prej 12 personash që akuzohen për trafik droge, së bashku me Samuel Ndokën dhe Wilson Ndokën, nipri të ish deputetit Arben Ndoka. Ata akuzohen për veprën penale të prodhimit dhe shitjes së narkotikëve në bashkëpunim në formën e grupit të strukturuar kriminal. Sipas dosjes hetimore, një nga pjesëtarët e grupit, Ramadan Dusha, i kamuflonte veprimtarinë e paligjshme të tregtimit të lëndëve narkotike me aktivitetin e grumbullimit dhe shitjes së produkteve bujqësore. Gjatë kryerjes së veprimeve hetimore nga grupi hetimor në atë kohë, u gjetë dhe sekuestrua një sasi prej 200 kg bime dyshuar si lëndë narkotike, dy pistoleta si dhe mjetet të tjera që ndihmonin grupin të kryente aktivitetin e paligjshëm.